ربنا الله ربنا الله ربنا الله ربنا الله ربنا الله ربنا الله ليس غير الله ربا للعباد. أمة الصحراء يا شعب الخلود من سواكم حل أولى للورى أي داع قبلكم في ذا Bazën e dëgjallit shkruan kafir. Mballën e dëgjallit shkruan kafir, si Zoti. Po ti e ki bab filanin apo po, ka vdek apo po. Të hes po ta ringjallë prej varrit. Ka me ringjallë babën e vet prej varrit, atë që ku e ki? Ata ringjallë babën. Kam i besuar dhe ringjallë, pa ringjallë babën. Ai nuk ka me qenë baba e tij i vërtet, ai ka me qenë shejtani. فيزيونومي صحنا كسرى هنا قيصرا. ربنا الله من سواكم في حديث أو قديم اطلع القرآن صبحا للرشاد هاتفا في مسمع الكون العظيم ليس غير الله ربا للعباد. من سواكم في حديث أو قديم اطلع القرآن صبحا للرشاد هاتفا في مسمع الكون العظيم ليس غير الله ربا للعباد. njeri të dëgjalli, një njeri besimtar, një i ri. Për imanin, e të dëgjalli besum se e më zot. Thot jo, thot ti nuk je zot, ti e qafir, ti e po besimtar. ربنا الله ربنا الله ربنا الله ربنا الله ربنا الله ليس غير الله ربا للعباد. أمة الصحراء يا شعب الخلود من سواكم حل أولى للورى أي داع قبلكم في ذا الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. Falënderimi takon Allahu subhanahu wa taala dhe paqja dhe shpëtimi i qofshin mbi të dërguarin Muhammed sallallahu alaihi wasallam dhe mbi familjen e tij dhe mbi shokët e tij dhe mbi gjithë ata të cilët e ndjekin rrugën e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam deri në ditën e Kiametit. Dhe të dashur, inshallah sot do të flasim diçka rreth dëgjallit, pasi që ishte kërkesa e disa vllaznive që të marrim një ders për dëgjallin dhe kërkesa atyre ishte shumë me vend. Dikonis nga hadithi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ku ka thënë që dëgjalli do të del me një kohë kur njerëzit do ta harrojnë përmendjen e tij dhe hoxhallarët nuk do ta përmendin dëgjallin as në mimbere. A për derset e gjumas nuk do ta përmendin dëgjallin. Edhe besimtarët do ta harrojnë dëgjallin dhe sprovën e dëgjallit dhe fitnën dhe dëmin e dëgjallit. Atëherë do të vjen dhe do të del dëgjalli. Pikë pari, fillojmë të flasim, të bisedojmë, të tregojmë për këtë krijesë të Allahut subhanahu wa taala që shpesh e kemi ndëgjuar. Dhe po ashtu, edhe tek fe tjera është dëgjalli, edhe ata e kanë një shenjë për shenjave të ditës së Kiametit dalë e dëgjallit. Por, ne do të flasim ashtu që na ka treguar Allahu dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për dëgjallin, se kush ishte ai, dhe kush është ai. Dhe të dashur, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka tregu që dëgjalli është prej shenjave të mëdha të ditës së Kiametit, sepse shenjat e ditës së Kiametit ndahen në dy pjesë, shenjat e vogla edhe shenjat e mëdha. Shenjat e ditës së Kiametit gati janë kry. Gati janë kry. Kanë mbetur edhe disa prej atyre shenjave. Njëna prej atyre, një shembull, është që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë për shenjave të vogla të ditës së Kiametit është që të zbulohet një kodër edukatit në lumin e Ufrat. Një kodër e arit në lumin e Ufrat,
do të zbulohet dhe njerëzit do të vriten se kush me marr atë dukat, kush do ta fitojë atë dukat. Për 199 do të vriten. Për 199 do të vriten, do të luftojnë. Pra, edhe thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ju mos merrni nga ju asgjë. Se çdo kush për këtyre ka me thonë, hajde se unë inshallah do të shpëtoj. Edhe nuk do të shpëton. Prandaj, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ju thot mos merrni nga edukat asgjë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam njëherë ka hyrë te sahabët, duke ndërtuar kanë qenë sahabët, këtë hadith e transmeton Hudhaifa ibn Usaid al-Ghifari, ky sahabiu thot, ishim duke ndërtuar një herë dhe ishim duke e përmend shenjat e ditës së Kiametit, dhe kur do të vjen dita e Kiametit dhe si do të vjen dita e Kiametit. Dhe tha hyri tek ne në mesin ton pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, edhe na pyeti tha, çfarë muhabeti jeni duke bë? Sahabët thanë, ishim duke përmend çështën e ditës së Kiametit. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, dita e Kiametit nuk do të vjen pa dal 10 shenja. Pa u plotsu, pa u realizu 10 shenja të mëdha të ditës së Kiametit. Edhe i përmendi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, filloi duke thënë një duhan i madh, një tym i madh do ta kablojë tër botën. Pastaj tha Dejjalli, dalja e Dejjallit, pastaj dalja e kafshës e cila do të flet me njerëzit, një kafshë del prej toke, para ditës së Kiametit, kam i tregu njerëzit, ti je besimtar, ti je munafik, ti je kafir. Ti je besimtar, ti munafik, ti filan kafir. Kështu do t'i ndan njerëzit. Kujt i ka thënë besimtar, ka është shpëtuar. Kujt i ka thënë munafik e kafir, s'ka më shpëtim për to. Nuk ka më tobe, sepse është disa ditë para ditës së Kiametit. Dhe më pas, tha pejgamberi selam, edhe dalja e diellit, lindja e diellit ka perëndimi. Ndrohet. Dhe sa ardhja apo zbritja e Isait alayhi salam. Dhe dalja e Jejuj me Gjujëve, e tha 3 dridhje apo 3 qarje të tokës, që do të bëhen. Një qarje në lindje, një qarje në perëndim, dhe një qarje pa një dridhje e tokës do të bëhet edhe në gadishullin arabik. Edhe e fundit është një zjarr i madh do të del ka ana e Yemenit. Njerëzit do të bojë ky zjarr në tokën e mahsherit, në tokën e ringjalljes, aty ku do të ringjallen para madhrisë Allah subhanahu wa taala, ajo është toka e Shamit. Pra nga frika asaj flake që do t'i kaplojnë, njerëzit kanë me ikë në tokën e mahsherit, në tokën e Shamit, edhe aty pastaj do të fillojë dita e Kiametit, Allah na shpëtoft. Por pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka përmend këta, por nuk është kështu të renditja. Renditja nuk do të jetë kështu, kanë thënë dietarët. Shenja e parë për shenjat e mëdha të ditës së Kiametit do të jetë dalja e Dejjallit. Edhe e fundit do të jetë dalja e kafshës e cila do të flet me njerëzit. E para fundit ka me qenë lindja e diellit nga perëndimi. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë, njeriu t'i pranohet pendimi tek Allahu subhanahu wa taala para se t'i vi shpirti në fyt, në arëzën e fytit. Edhe e dyta, para se të lind dielli, ka perëndimi. Më nuk ka tobe. Më thonë, o Zot, tash po besoj unë, me të vërtet. Ndodhi që na tregoi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nuk ka më tobe. Edhe pastaj kafsha, ndërsa ti je besimtar, ti je kafir, edhe mo mbaron çështja e kësaj dynjaje. Allahu na shpëtoft. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, nuk ka pas pejgamber që ka ardhur tek populli i tij përveç se ja ka tërheq vrejtjen nga sherri, nga sprova e Dejjallit. Nuk ka pas pejgamber. E tha unë, po ashtu, për tërheqi vrejtjen nga sprova e Dejjallit.